Apeli GKK-s ka shtyr vendimin mbi ankimimin e liderit të opozitës Ali Berisha mbi masën e arrest shtëpie, lidhur me kërkesën për lehtësimin e masës së sigurisë. Gjykata ka vendosur të shprehet ditën e njëjtë në orën 9. Avokatët kërkojnë rrëzimin e vendimit të shkas së parë të 30 dhjetorit që zëvendësoi masën e sigurisë nga detyrimi paraqitje në arrest shtëpie. Avokati Berishës, Genz Gjukuta, i cilësoi shtyrjen e vendimit nga apeli si një shkelje të rëndë, ndërsa u shpreh se nuk ka barazi palësh në gjykim. Ju e dini brenda fatit ligjor neve e ankimuam këtë vendim. Së pari ai vendim është marrë pa u shqyrtuar kërkesa e përjashtimit për gjyqtarin Jena Gjoka, ajo është shqyrtuar mbas një jave, ndërkohë që ajo gjykat ishte në dieni të depozitimit të postë të kërkesës tonë. Sigurisht kjo e bën vendimin absolutisht të pavlefshëm, ne sot parashtruam të gjitha shkaqet, por gjykata e apelit rrëzoi kërkesën për ta administruar konstatimin e gjykatës shkallës parë për qenjen tonë brenda afatit. Mungesa e gjykatës i bën prokurorët që të vinë në gjyq sikur shkojnë në një bar kafe, e kupton? Dhe nuk e kanë problem për çfarë thonë dhe çfarë argumente ngrenin një herë dhe çfarë argumenti ngrenin herën tjetër. Sigurisht që këtu nuk ka barazi palësh në këtë gjykim. Ne do të vazhdojmë, do të shikojmë vendimin nesër dhe nesër do kemi prapë kontaktin bashk që t'ju themi në mënyrë përfundimtare se çfarë gjykata si ka konkluduar, çfarë ka bërë, sepse nuk mund të hipotezoj sot argumentat që gjykata do t'jap nesër për rrëzimin ose për pranimin e kërkesës tonë. Berisha ka ankimuar masën arrest shtëpie për aferën Partizani si dhe përjashtimin e Irena Gjokës nga çështja e tij, gjyqtares që ka caktuar masën e sigurimit personal ndaj ish-kryeministrit.